E hapim duket. Gjashtëanëtarët e familjes Sala hynë në shtëpinë e re në fshatin Pinar të Tiranës, e cila u ndërtua nga këngëtarja Rita Ora pas tërmetit e 26 nëntorit. Ka qenë kryebashkiaku Orion Veliaj, që i dhuroi simbolikisht çelësat familjes Sala. Jo çdo keqje vjen për keq. Në një herë në një e keqe, në një e keqe. Vjen dhe si mundësi me taku carok mirë, me u bë bashk, me i bë energjitë bashkë, me bë dashamirësinë, zemrat bashkë, me bë punë. Nuk i bë shteti dot gjithçka. Edhe në Angli, edhe në Amerikë, njerëzit gjithë thonë, e di çfarë, shteti do bëj sakatakat. Po ama secili do bëj diçka shtesë. Vetëm ideja që Rita ka 100 koncerte, 100 gjona, i shkon mendja tha, nuk i bëj dot gjitha, po një shtëpi do e bëj. Familja Sala falenderoi kryebashkiakun Erion Veliaj dhe këngëtaren Rita Ora për shtëpinë e re. E emocionuar, Etlira Sala tha se nuk ishte mundur që të sistemonte fëmijët e saj në një banesë të tillë. Kryebashkiaku Veliaj tha se koha ka treguar që sa herë shqiptarët lën pas sherrë dhe bëhen bashk, mund të bëjmë punë të mira. Zimi për teatrin, zimi për budalliqe, dhe thua, për çfarë zimi, i ditë jemi, i ditë jemi, vjej tërmeti ditë dhe shuh gjithçka. Dhe them, kur s'ke halle, kryon halle kotë. Kur ke halle, je mirënjohës që të paktën ke një halle më pak. Dhe ke drejtë, në qofë se Zotin e e piqik men me reflektu dhe me u bu pak më të mirë dhe pak më dashur me njëri tjetrin, mund të bëjmë më shumë punë. Në momentin që vetëm vejmë pengesa, shkaktojmë shere, s'kemi të ardhme, s'kemi të ardhme. Shëndet, mbarësi, takzoni, Lali, takzoni, gëzuar, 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 gëzuar. Lajmin se kishte vendosur të ndërtonte shtëpinë e familjes Sala, Rita Ora e dha në ditën e flamurit, kur në mediat sociale shkroi: "Gëzuar ditën e flamurit Shqipëri. Ditëlindjen time dhe ditët e fundit i kam kaluar duke menduar se cila është gjëja e duhur që duhet të bëj. Familja e parë që kam zgjedhur është familja Sala dhe ne do ta ndjekim procesin e vijim, sepse ka kaq shumë familje që ka nevojë për të njëjtën ndihmë."